Jesh artist në Shqipëri mbetet një sfidë e hapur, por kohët e fundit për këtë kategori është ndryruar në një dilemë vimësie e profesionit. Shkak është bërë akti I fundit normativ për ndalimin e muzikës pas orës 20, I cili në të njëjtën kohë pengon hapjen e klubeve të natës, diskove, long barëve dhe çdo lloj shërbimi të kësaj natyre në mjedis të mbyllur apo të hapur përveç restoranteve. Ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastërliu ka deklaruar pak ditë më parë se këto ambiente janë shndruar në vend grumbullime të rinj ku injorohet zbatimi I masave, duke u kthyer në vatra potenciale të infeksionit. Por nga ana tjetër, duket se ky akt normativ ka penalizuar muzikantët, të cilët që nga 8 marsi kanë pezulluar apo reduktuar ndjeshëm aktivitetet e tyre. Këngëtarja Nia Lushi thot për Adrianet se problemi më I madh është se nuk I dihet fundi kësaj situate. Neve mezi e presim sezonin që vjen në Beharin, me fjalë, kemi ato prenotimet tona të dasmave, të aktivitetet të ndryshme. Ne bëm që nga data 8 mars që ne janë pezulluar gjithë aktivitetet. Dhe problemi më I madh është që ne nuk dimë se ku dihet fundi. Hajtë se po rezistojmë, ka që nuk mundesh do të më tepër. Ne me gjemënd, me njëzit me ndonë se jemi të pasur, në fjellë pasur jemi ndoshtë të në shpirt, po ekonomia për gjithë njërzit njësoj është. Investimi jonë është ke punë e jonë, investim për kaq vitesh, në fjellë që ne investojmë. Pasaj mbi gjitha është një popull pos pati kulturë në është imbaruar. Ne përrujmë paka shumë ato vlerat të këtë kjombi. Unë edhe kolegët e mi, plot, që janë. Nuk kemi në atë rangë që Njemi më tepër ke vlerat e kombit shqiptarë. Këngëtari tregon se po përballen me vështirësi ekonomike, pasi është një investim shumë vjeçar që po zbehet dita ditës. Është vështirë për arsye se neve këtë kemi armën tonë, Mihel. Si gjithkush ka biznesin e vet, ka ndërtuar për kaq kohësh, edhe ne këtë biznes e kemi ndërtuar për kaq vitesh, Mihel. Kemi vite të tëra që kemi investuar për këtë punë. Edhe mendoj që është shumë e vështirë. Nuk e di si ka menduar shteti jonë, Mihel, për të paktën për stresin tonë, Mihel. Pastaj Por nuk u mbajt kjo punë, ka marrë fund çdo gjë. Një vend pa kulturën është I mbaruar. Duke risjell në vëmendje periudhën e izolimit, këngëtari Durrës Akti shpreh nostalgji dhe emocion për koncertet në karantinë, një aktivitet ndryshe që nisi nga Durrësi për të përhapur në të gjithë vendin. Ajo ishte një ndjesi e veçantë, një si thosh një eksperiencë që unë nuk e kisha provuar në herë në jetën time. E kisha provuar me spektatorin në skenë edhe në ambiente të mbyllur ose diçka në skena të ngritura, por më të improvisuar në atë formë mënyrë, nuk e di ishte një ndjesi e veçantë, ta merrja nga larg dorë tërkitin e publikut ishte, nuk e di. Edhe për neve ishte diçka shumë e bukur, edhe për vojë re, po edhe për publikun që ishte në atë stres të papar, ishte një ndjesi e paparë. Pas aktit normativ ka qenë mirëhershëm edhe reagimi I disa prej artistëve dhe muzikantëve që kanë kërkuar firmosjen e një peticioni që kërkon nga qeveria një mënyrë mbijetese për këtë target group që penalizohet nga ky hap I ndërmarr. Ndërsa protestat kanë munguar në Durrës. Reagimi nuk mungon, shpreh këngëtarja Lushi, por secili ka bërë zgjedhjen e tij. Reagimi është, po ndoshta është brenda vetes tyre, nuk janë bashkuar, edhe ato kolegë mi që unë nuk pata fat mundsinë të shkoja. Të ishën të bimë atje në Tiranë, por kanë shkuar dhe kolegë tjerë, DJ, këngëtarë kanë shkuar në Tiranë, kanë protestuar me kolegët e tyre, në fjalë. Në atë mënyrën e tyre, në mënyrë paqësore, se normal se ne jemi artista, nuk kemi... Këngëtari Nia Lushi, ashtu si kolegët e tij, kërkon një zgjidhje për këtë situatë, pasi në të kundër do duhet të ndërrojnë zanat. Kërkesa jonë është çfarë do bëhet me stresin tonë. Çfarë është menduar, në fjalë? Mirë, e pranuam atë karantinë, duruam me ato sakrificat tona, kursimet tona e kaluan si themi, po vazhdoi kjo punë gjatë. Atëherë na mbetet ndrojmë zanat. Ndërkohë, në zbatim të aktit normativ, Blutë e Durrësit po ushtrojnë kontrole në subjekte tregtare që operojnë përgjatë vijës bregdetare dhe më gjërë.